ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ. Inshallah si des kunja si ka deri bashkimit. Se për mos dije ka shku keqik, inshallah veç u të Allah. Më duhet njerëz një thënë shqiptore, familje se keni më një kum njerëz për një franë, s'ka unë këtë dy frua, po që s'ke, se shkruan Zoti me kështu. Ja të ka pa. Po, kjo është problemi që ju ka bo 1 kg 200 gram një tumor edhe se kam po doktor tonë, që ajo është që qilni sytë ku peqoni dhe çka peqoni. Nashta e kemi dhonë ujë tani loqeve, se s'kemi pas doktor që na kanë drejtuar ku mi ble dhe çka me marr. E që ajo punë një tjetër kuj, se s'është problemi, se kjo s'quhet mo, Allah e ka marrë, po, punë qilni sytë, ku çka dhe qysh. Që ajo, dhe kësha më thonë faleminderit, inshallah Zoti ju këtë në të mira të jetë. Dhe ju ka i rritë.